Xheneti edhe xhehenemi, sipas filozofisë tonë, xhehenemi do të mund gjind poshtë, nën poshtë neve, po. Po. Kurse xheneti është Nalt. Nalt. Në qiell, qashtu është. Po, ma. Qysh në tokë? Qatë nuk e kam qartë, se e kam pas lexu. Xhenet, xhehenemi është në tokë. Nëse normal, nuk tham, Shtë e merre një bunar 100 metre qere dhe dalsh në xhehenem. Edhe, edhe atë njeri se, edhe xhehenemi njeri, domethënë s'e gjoje për në këtë dunjo. Duhet m'u bo xhehenemli për me gjetë atë. Allah na rujt prej asaj. Për këtë shkak, hadithin nëse e keni mendu mirë, të cilin e shpjegojnë hoxhallarët, hadithin e shpirtit të mirë dhe shpirtit të keq. Hadithi i shpirtit të mirë kalon gjitha qiejt. Po. Po. Dhe dhe çka? Dhe masanej kthehet në tokë. Apet edhe hin në varr. Hadithi i shpirtit të keq. Çfarë ndodh? Atij nuk i jipet izën. Ta kalojë qiellin e parë. Pse? Pse i vjen era zgjebtë, era coftini vjen. Këtë qielli, domethënë, neveritet nga ajo erë e keqe. Dhe s'i japin izën, thonë, çka o kjo? Çka o era, era keqe o tërë, na e prishi ambientin. Edhe çka bëhet? Mirret përplaset në tokë nga sa xhehenemli. Allah na rujt nga kjo. Allah na rujt nga kjo.